ende nuk janë verifikuar, por unë dua të tregoj në këto momente Marin të t'jap një informacion ku na çon në qytetin Elbasanit. Ku dyshohet të paktën se Mirela është parë në qytetin Elbasanit. Kjo zojna ka marrë përpara disa ditëve në telefon, ne jemi lutur, pasi ajo tregon që e shikonte çdo ditë me djalin e saj në një lokal ku pinte kafe dhe i bënte përshtypje mënyra që nuk ishte dorën djalit, e mbante prej dore edhe kur qëndronin ulur në lokal. Ne jemi lutur kësaj zonje, por edhe nëpërmjet korrespondentit ton për të siguruar disa foto apo pamje filmike pikërisht të kësaj zonje që dyshohet se mund të jetë Mirela. Dhe kanë ardhur realisht, na premtoi zonja që do na i sillte në kohë rekorde, gjatë kohës që do ishim në transmetim, dhe unë do t'i jap, t'i shikosh. Për mua nuk ka ngjashmëri. Djali është shumë herë më i madh në moshë se Bledi, por që është një foto që do ta shikosh, por që nuk bëhet fjalë për mendimin tim. Jo, ndeta. Nuk është. Nuk është. Pra, bie poshtë kjo pistë, nuk ka lidhje kjo informacion që kam pritur nga qyteti Elbasanit. Në fakt, mosha e djalit që kemi këtu në këtë foto nuk ka lidhje me moshën e Bledit, është shumë herë më i madh djali. Kjo është me kene 5-16 vjeç, anë një atë foto. Që nuk ka lidhje me Bledin. Gjithsesi, për të qenë transparente, isha detyruar ta tregoja foton në Marin. Falenderoj shumë zonjën, është shumë tjerë që ka njës e po bëjnë telefonata për ditë. Ndërkoj një informacion që na vjen pikërisht që është parë në datën 16 mars, rreth orës 11, unë do ta marrë në transmetim live pikërisht zotrin. Dhe do t'i flasim së bashku. Dhe flasim së bashku këti zotrie. A i pretendon se ka parë në Kamës Mirelën. Numër 1 që po kërkoni, nuk ekziston. I kam rënë gabim do shta. E provojmë dhe njerë, ju lutem. Sepse në sa po folëm. Edhe njëri lutem, jep një sinjalin telefon, regjia. Urojmë, urojmë që t'jetë lajmë i vërtet. Ta nësë dhe ti. E urojmë. Ka treguar se e ka parë rrethorës 11 në Kamz, datën 16 mars. Po bie Zilja, do t'a përshëndesim të dy Marin, do t'a pyesim të dy, me shpresën që t'jetë një lajm i mirë dhe pse jo. Alo? Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Jam Odeta Dume, gazetare nga emisioni Pa Gjurm, jemi në transmetim live, jam së bashku në studio me babain e Bledi Zefit, Marinin, dhe ju zojna keni dhe një informacion se rreth datës 16 mars më zgaboj e keni parë Mirelën së bashku me djali në Kamës. Jo, unë isha duke ikë në Kamës. Po? Jam ke lagja rrilitja. Një gazetare ditë më marri telefoni, se po bje telefoni. Po, zonjë. Për shkolla e re e Kamzës, se rruga rrilitja, isha tu i në Kamës. Edhe mi për unë pak të kam ndiki shumë emisionin e juaj. Të falenderoj. Edhe e kam fiksu të këtyrën e saj nusës, në dashtë me qonin. Po? A ditë ishte orari që dishin smit nga shkolla, edhe unë shkosha për në Kamë dhe jo vite nga rruga e lindja, për të shku tek shkolla. Mirë po... Te cila shkollë, të lutem, edhe një emri në shkollës? Te shkollë dhe e re, nën bashki, shkolla nën vjeçare, rruga e lindja. Rruga e lindja, e qartë? Po, edhe unë ta takova me të shumë, mirë po unë e kam fiksu, ajo edhe unë e shikova me vretje dhe ajo e ngrejti masken komplet e mulloj vetëm sytla. A kishte një gjashmëri me foton që ne japim vazhdimisht të Mirelës dhe regjia i e për të moment e foton? Një gjashmëri ishte direkt, direkt. Po djali, nërko po shikoni fotot e Bledit, kjo është Bledi që ne kërkojmë, kishte një gjashmëri? Falë, Bledi nuk ishte, ishte duke shku kë shkolla, e ke parasysh. Po, ju keni parë vetëm Mirelën.
vetëm Mirelën, mirë pa jëmë fiksoj mua dhe nuk mund është ati shkëmrapa se thash dëmë fiksoj. Në gjyra e flokëve të Mirelës? Lokët, ka po të një të ngjyrë? Në gjë bukurie, nuk i kishte bjonte, i kishte ersu një qikë edhe i kishte kapë të në majtë kokët. Pa akoma nuk e keni verifiku ju kë shkolla e re e Kamzës? E kemi verifikuar në përmjet drejtori dhe nuk figuron asë një nëzëns me emrin Bledi Zefi, por ndoshta ajo atë ditë kër ju e keni parë nuk mund këtë quar djali në shkollë. Pra ndaj po ju pyes, a kishte një gjashmëri Mirela me zonjë që ju keni parë atë ditë? 100% ajo ishte. 100%. Ajo ishte fikse. Por sa ja kom shu sytë unë me vretje se ndike shumë emisionin, edhe me gjina fraksonin që ajo e ka mullu me masën e nuk e shansë që i bësh fota asaj, ta rëk. Ishte vesh me roba ndima, shio shumë. E kuptoj. Sportive, sportive ishte. Marin, ke ndonjë pyetje? Do shta ndonjë detaj, më mirë se ju nuk e një askush Mirelën. Do shta sa i gjatë ishte? E verifikut kë shkolla e Kamzës ju? E kemi verifikuar, zonjë, kemi verifikuar. Është marë pikërisht kërredaktoria emisionit, Elda Lamja, me gjitha këto informacione, nuk figuron atë shkollë. Asë një fëmi me emrin Bledi Zefi, Bledi Zefi që ne kërkojmë në këtë studio, dërkohë ne kemi marrë dhe një përgjigje zyrtare edhe nga Ministria Arsimit që Bledi Marin Zefi nuk figuron asë një shkollë qoftë publike dhe jo publike në teritorin e Shqipërisë. Por ne urojmë që t'i ketë qënë pikërisht Mirela që ne kërkojmë, nuk e di, ke për t'i bërë dojmë pyetje? Jo, pyetje s'ka më falenderoj shumë nëse e she i foto. Nëse është të mujtën me bëmë në dërguas mua ose o detës ose kuj tjetë mujtën, po me zetë të unë të falenderoj shumë. O që unë me gjithë shepër nuk e mbulon shtyrë, nuk të leti bëshpota, arroje. Ele prej lakë nëse është të mujtën, paka shumë mund në trupin me ditë fa trupit ka pasë, gjatë, flokë. E, në gjë bukurin, trupi asaj ishte fikë. Ajo ishte 100%, po ndoshta mund tjetë në qef fratë. Të falenderojmë, zonjë, të falenderojmë. Nëse ju e shikoni, jeni lutur me njëherë që t'i bëni një foto dhe këtë u a them gjithë banorve, gjithë qytetarve që janë duke në ndjekur në këto momente, nëse ndeshen, në pikërisht me Mirela Zefin, që ne kërkojmë në studion e emisionit pa gjurëm, janë të lutur me njëherë t'i bëni foto ose me njëherë t'i njoftojmë policinë. Ndërkohë më vjen një mesazh, është numër policie. E mbyllim këtë lidhje telefonike, mi mbroma, jam o përgjohet prokurorisë Shkodrës, më merë në telefon, të ndimojmë njërë tjetën. E marim në telefon, nuk e di kush më merë nga prokuroria. Ndërko, më merë pas reklamave, pas kuintave, më thotë. Jam o përgjohet prokurorisë Shkodrës, po ju ndjekim transmitim live, më merë në telefon gjatë kohës që jenë në publicitet në privat. Mos ka informacion? Dënë zëti, ata ama me dashtë. Ndërkohë gjitha të lutem, të marrësh telefonin, këtë numër me njëherë në telefon, pasi po shkojmë dhe drejt fundit, kam dhe një tjetër histori të rëndë për trajtuar këtë mbrëmje, por është rëndësishme të flasim edhe pojlda, të lutem, më ndimo. Personi që sa po më shkruan nga prokuroria e Shkodrës, aty ku ju keni qënë vetëm për para pak ditëve. Kërkush më mirë se ata nuk munen me më informacione dhe sakta. E vërtet, ne e thamë, Marin, që kemi siguruar një numër që kam bajtur Mirela në Shqipëri, numër telefoni që figuron një hapurende. Vetë policia Shkodrës, i punoj si policia Shkodrës, nuk ashtë se e këna... Se dyshojmë ne që Mirela Zefi jeton në Tiranë? O, deta së tem, ka një tjetër informacion që është parë në zonën e Kamzës. E ke në linke? Verifikoj, verifikoj të lutem, verifikoj dhe pastaj ma fut në transmitim, Elda. Të gjitha informacione, pastaj janë disa informacione që po vinë, verifikojni dhe mi fusit gjitha në transmitim. Të tjera informacione po vinë, po në Kamzë. Por e ndër nuk kemi të sigur, kemi bëjtë me Mirelen apo me ndë një person tjetër që kanë gjashmëri. Por pse dyshojmë ne që Mirela Zefi jeton në Tiranë? Sepse ky numër telefoni, që ju e një sigurt që këtë numër telefoni ka mbajtur edhe Mirela që ka konfirmuar dhe babaj kote fundit, këtë numër telefoni mbushet në Tiran.
është zbuluar tashmë dhe nga kompania që i përket pikërisht ti numër telefoni që kemi bërë të pamundur që mbushet dhe karikohet në Tiranë. Ndaj ne dyshojmë që Mirela Zefi jeton në Tiranë, unë uroj që ajo të jetë duke na ndjekur live, ta marrë guximin, të përgjigjet, të thojë vetëm një alo, jemi shëndoshë mirë dhe kjo histori mbyllet këtu e dashur Mirela. Ju e dëgjuat edhe në mesazhin që i kërkova Marinit për ju, që është e falur, vetëm thjesht të reagoj dhe të tregoj që është mirë, shëndoshë mirë me djalin. Do ta provojmë në këto momente, po, më lejon ta provoj. Po si jo. Ndërkohë që regjia më ndihmon, do ta marrim në transmetim live këtë numër që ne dyshojmë që e ka Mirela. Unë uroj që ajo të përgjigjet, të marrë guximin, të thoj vetëm një alo. Vetëm një alo dhe historia mbyllet përfundimisht dhe në emisionin pa gjurm. Unë uroj të bjerë Zilja, mos ta ketë fikur. Bie Zilja. Po. Lutemi të hapi. Ton zoti. Sepse këtë numër e kemi provuar shumë herë dhe askush nuk përgjigjet. Nuk ka mundësi në 24 orë një person mos të përgjigjet një herë të paktën në telefon, nëse nuk është Mirela. Ndaj dyshojmë që kjo është Mirela. Duhet ta marrë guximin. Ta hapi telefonin Mirela, të thoj vetëm një alo. Të qetësoj këtë baba. Të dim se janë shnashbil, paktën. Që jeni shëndoshë mirë. Dhe sa do të fshihet, Mirela, dhe sa do fshihet kështu. Nuk është kjo zgjidhja. Nuk është, nuk e kuptoj se çfarë menimi, ç'a menat. Nuk e kuptoj se se dënë me rritë djalin, se rritë djali i vetëm. Pashko, dhe nuk u përgjigj. Nuk u përgjigj. Sa herë i kam ra vete, ju e shumë kush. Ne kemi provuar gjithë numrat e mundshëm të redaksisë të report të vë të gjitha numrat dhe na ka bllokuar. E kemi marrë me numër Tirane në këto momente, me numrin e emisionit pa gjurmë, që nuk e kishim shfrytzuar për Mirelën, që mos ta bllokoj, se gjithë numrat e kompanisë në report të vë që ne i kemi vënë dispozicion për Mirelën, ku i kemi shkruar në WhatsApp, në Viber, ajo na ka bllokuar. Ndaj dyshojmë që ajo shëndoshë mirë dhe jeton këtu në Tiranë, pasi ky numër telefoni duhet të përgjigjej një herë të paktën dhe të thoshte që nuk jam Mirela. Në momentin që të bllokon, të lë të dyshosh që është Mirela. Po, patjetër, 99% është Mirela.